kontratë e korporatës elektroenergjetike për të marrë dy anije. Këto anije nuk janë termocentrale, sepse termocentrale ka kuptim komplet tjetër. Ishte thënë për termocentrale? Jo, nuk është termocentrale, janë motor generator, të cilat nuk përdorën në asnjë vend të Europës, nuk përdorën për shkak, përdorën në vendet... Kjo foto, ja. Apo ja, për këtu bëhet fjalë. Po, këto anije, këto lloj anije është përdorën në vendet e botës së tretë, si Bangladeshi, Etiopia, Somalia, etj. Si, në nivele të tilla. Këto anije, pavarësisht se janë kontraktuar nga korporata elektroenergjetike dhe kanë një qira për 2 vjet, siç është kontrata, kanë vetëm qiraja është diku te 70 milionë euro. Plus kësaj, këto anije kanë edhe prodhimin me naftë të rëndë, të cilat në total si kosto keshit i kushton rreth mbi 770 milionë euro. Kështu që anijet nuk janë efikase, nuk janë efikase në lidhje me atë që quhet ose kanë kosto shumë të larta me prodhimin e energjisë elektrike. Gjithashtu korporata elektroenergjetike duhet të ketë edhe një investim tjetër, e cila bën të mundur rezervat, depozitat e naftës të këtyre anijeve dhe gjithashtu duhet të investohet në linjën që të futet në stacion lidhja e tyre, të futet në stacionin e termocentralit Vlorës. Në total, kostoja i shkon diku te 800 milion euro këtyre anijeve. Plus kësaj, këto anije kanë një, përdor një naftë që quhet nafta D2, naftë e rëndë, e cila për hirë së vërtetës ka një përqindje të lartë të squfurit dhe pjesë e kësaj është edhe pjesa e asaj që quhet legjislacioni nuk e lejon naftën D2 që të ketë një treg të tillë në Shqipëri. Por gjithsesi, me këto anije që shqiptar apo europian, legjislacioni shqiptar nuk e lejon, e kemi të ndaluar që nafta D2 të ketë proces biznesi në Shqipëri. Kështu që edhe për këtë do të ketë patjetër që duhet të ketë ndërhyrje ligjore sepse nuk mund të tregtohet nafta D2 për furnizimin me naftë të këtyre anijeve. Gjithashtu